Banorët e qytetit të Shkodrës vazhdojnë të mos pajtohen dhe rregullat e një qyteti normal për qarkullimin rrugor. Edhe pse Shkodra, rrugët kryesore, I ka me një gjerësi të mjaftueshme, zonja korsive të biçikletave dhe parkimet dyshe vazhdojnë të jenë dy nga problemet kryesore. Korsitë e biçikletave në rrugë janë të papërdorshme, shkak janë automjetet e parkuara dhe ato në lëvizje. Qarkullimi në Shkodër është pasqyrë kulturës së më të fortit, apo ati që nuk u bëhet vonë për policinë. Automjetet janë më të fuqishme, I nxjerrin biçikletat jashtë loje duke shkelur kodin rrugor. Situata është e njëjtë edhe për parkimet dyshe, një problem ky jo I panjohur për qytetin ton. Thuajse në të gjitha rrugët kryesore shihet 2 apo 3 automjete të parkuara paralel me njëra tjetrën. Krimi kursive të reja të biçikletave në metropolin verior duhet të shihet si domosdoshmëri për administratën e re të bashkisë, pasi këto ekzistuese nuk lidhen me çdo rrugë të qytetit. Respektimi I rregullave të kodit rrugor për ato ekzistuese duhet të marrë një zgjidhje përfundimtare.